Unë e përmenda dialogun, natyrisht që kur është diskutuar për dialogun, diskutohet edhe mundësia e marrëveshjeve, kemi shprehur qëndrimet e njëri tjetrit, mirë po tash për tash nuk mund të them më shumë, sepse nuk mund të konstatoj që është ndërtuar mirëbesimi i nevojshëm edhe i duhur, ende. Kushtëm Kadriu nga KTV-ja, sërish për takimin, zoti Kurti, zoti tha që tha se ka pasur për afrem qëndrimesh. Mund të na thoni, keni pasur pajtu shmeri diçka, apo jo? Ka mundësi që disa gjëra për cilat jemi pajtuar edhe më herët, konstatimi për to, në gjonë si një loj për afrimi, këtu po kufizohem duke theksuar rastin e mini shengenit. Pra nuk është se spajtohemi për asgjë, natyrisht.